Edicioni i tretë i Big Brother VIP këtë vit vjen me ndryshime rejësore nga prezantuesi, personazhe që do të marrin pjesë, arredimi i shtëpisë dhe së fundmi edhe regjizori. Është përfolur se krale Dion Liqës do të ishte bashkëprezantuese edhe Arbana Osmani, por asgjë nuk është e sigurt për aq kohësave televizioni nuk e ka konfirmuar deri tani. Ajo që ka dihet zyrtarisht është se Dioni do të marrë në drejtim prezantimin e spektaklit të njohur, ndërsa plani i ri, po aq edhe surprizi Top Channel është zëvendësimi jo vetëm i Arbanës, por edhe i regjizorit të Big Brother VIP Eduard Grishaj. Vendin e tij tashmë ka zënë Ergys Lubonja, i cili ka ndarë detajet e para teknike të spektaklit. Ka shumë të reja teknologjike, duke filluar nga numri kamerave që është mbi 100. Stafi teknik dhe drejtori teknik kanë bërë një punë të shkëlqyer në mënyrën se si do të jetë vendosja e këtyre kamerave. Gjithashtu kemi një sistem të ri, u shpreh Lubonja.